Mirëmëngjes. Në fakt, ashtu si kundër është bërë publike muaj më parë, bashkia e Durrësit ose respektivisht ushtrimet e kanalizimeve të Durrës tashmë nuk mbulon vetëm qarkun e Durrësit, pra që do të thotë bashkinë Durrës, Shijak dhe Kruj, por mbulon është kthyer në një shoqëri rajonale. Kjo do të thotë në fakt që tashmë këtyre tre bashkive që uni përmenda më sipër janë shtuar edhe bashkia e Kavajës dhe Rogozhinës. Ai që enti rregullatori i ujit, ai që ka analizuar të gjitha tarifat e ujit që paguajnë në këto 5 bashki dhe është konstatuar se bashkit që janë shtuar ujësjellës kanalizimeve Durrës tashmë paguajnë më pak se sa bashkit e tjera. Dhe prandaj është bërë edhe rishikimi i të gjithë tarifave që janë duke u paguar tashmë nga qytetarët dhe prej 15 qershorit do të hyjnë në fuqi tarifat e reja të ujit që kanë të bëjnë pikërisht me shtimin e vetëm 50 lekë tarifë shërbimi përkundrejt 150 lekë që ka qenë muaj më parë, tashmë do të paguajnë 200 lekë tarifë për shërbimet qytetare durrësake, ata të Rogozhinës, të Krujës, të Shijakut dhe të Kavajës. 150 lekë ka qenë, dua të jem me saktë, në fakt me shifrat dhe dua t'i citoj ashtu siç janë bërë të ditura nga vetë ushtrimet. Vetëm për të kuptuar Klojda, 150 lekë të reja apo të vjetra? Të vjetra. Do të jetë 1500 lekë, pra 150 lekë të reja, që mos nga bëjmë. Pra do të jetë 150 lekë të reja, ka qënë muaj më parë, dhe tashmë do të bëhet 200 lekë të reja për të gjithë qytetarët, familjarët, qytetarët të bashkive që unë i përmenda. Po, por është tarifë shërbimi, pasi tarifa e furnizimit më ujtë të pishëm nuk do të ndryshoj, për asnjë nga bashkit që kjo shëqëri rajonale e ujësjellësit mbulon. Ato që do të ndryshojnë do t'jetë tarifat e shërbimit, por edhe të tarifimit për furnizimin më ujtë të pishëm për bizneset. Dhe kategoria biznes për bashkinë Durrës dhe Shijak, shërbimi me ujtë, i furnizimit më ujtë ka qënë 130 lek për metër kub, do të bëhet 120 lek për metër kub. Shërbimi i largimit ujrave të ndotura ka qënë 60 lek për metër kub dhe do të bëhet 70 lek për metër kub. Tarifa fikse e shërbimit ka qënë 150 lek në muaj dhe do të bëhet 300 lek në muaj. Entet publike, që do të thotë shkollat, kopshtet, qerdhet, të gjitha institucionet shtetërore, furnizimin më ujë kanë pasur 120 lek metër kubi dhe do të bëhet 120 lek metër kub. Vjoj të jemë duke folur për bashkinë Shijak dhe bashkinë Durrës. Shërbimi largimi të ujrave të ndotura ka qenë 60 lek për metër kub dhe do të bëhet 70 lek për metër kub. Ndërsa tarifa fikse e shërbimit ka qenë 150 lek për muaj dhe do të bëhet 300 lek për muaj. Këto do të jenë tarifat për bashkinë Shijak dhe Durrës që do të hyjnë në fuqi më datë 15 qershor të këtij viti, pra disa ditë më vonë, dhe do të jenë të tilla deri në datën 31 dhjetor të vitit 2026. Pas kësaj date, enti rregullator do të bëjë edhe një herë tjetër rishqyrtimin e të gjitha tarifave dhe në varësi të asaj që do të konstatojë, do të bëjë uljen, mbajtjen po njësoj, por ndoshta edhe rritjen e faturës. Kush ka pësuar rritjen më të lartë sot që flasim? Pra tarifa e shërbimit? Ajo që ka pësuar rritjen më të lartë, paktën për bashkinë Durrës dhe për kategorinë Durrës dhe Shijak dhe kategorinë biznes, është shërbimi i largimit të ujrave të ndotura për bizneset. Pasi ka qenë 60 lekë në muaj, për metër katror do të bëhet 70 lekë për metër katror. Ose duke u referuar edhe furnizimit me ujë, të gjitha kanë një rritje disi simbolike, por normalisht kur bashkohen bashkë me tarifat, me taksat që paguhen po ashtu në faturën e ujit, për sa i takon atyre që i dërgohen bashkisë, pra taksat bashkisë të cilat janë po ashtu të pasqyruara në faturën e ujit, normalisht totali do të bëhet edhe më i lartë.